Greqia prezanton një plan të ri masësh ekonomik në Bruksel. Ky draft dorëzohet nga delegacioni grek i kryesuar nga zëvendës kryeministri Yannis Dragasakis, ministri i shtetit Nikos Papas, ministri i marrëveshjeve ekonomike me institucionet ndërkombëtare dhe një grup ekspertësh. Propozimet e reja të Greqisë vijnë pasi kryeministri Tsipras e cilsoi si diskriminuese marrëveshjen e propozuar nga Eurozona. Sigurisht se bëhet paraprakishme dije këto masa që do të vijnë në tryezën e shefit të Eurozonës përmbajnë propozime të natyrës fiskale dhe administrative. Në këtë dokument të ri evidentohet gjithashtu se nuk do të preken pensionet shtesë që kanë qenë dhe një premtim elektoral i qeverisë së Tsipras. Greqia duhet të paguajë 1.6 milion euro detyrime deri në fund të muajit qershor përpara rritjes së një pakti të ri me Bankën Qendrore Evropiane dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar. Në rast të dështimit të një pakti të tillë, nuk përjashtohet dhe dalja e Greqisë nga Eurozona.